bën 11 ditë që kur është dërguar raporti i ekspertëve gjerman për spitalin modular në Tetov, ndërsa Prokuroria Publike Themelore ende nuk ka dalë me detaje për të treguar se çfarë përmban raporti dhe cilat janë shkaqet për zjarrin ku humbën jetën 14 persona. Nga prokuroria thosë se prokurorët po e analizojnë raportin, ndërsa ende nuk mund t'i ndajnë detajet me qytetarët. Raporti prej 7 faqeve në Prokurorinë Themelore Publike Tetov ka arritur më 14 janar, por duke qenë se ishte në gjuhën gjermane, deri më tani është pritur përkthimi i tij adekuat. Prokurorët publik kompetent janë duke shqyrtuar raportin e pranuar në bashkërendim me prova tjera të mbledhura për rastin, pas së cilës do të merret vendimi i prokurorit publik. Në interes të procedurës, për momentin nuk mund të ndajë më shumë detaje me publikun. Ekspertiza gjermane është kërkuar përmes ndihmës ndërkombëtare që do të thotë se kjo mund të shfrytëzohet edhe në ndonjë procedurë eventuale gjyqësore. Deri më tani janë kryer 3 ekspertiza. E para është bërë nga Ministria e Punëve të Brendshme, ku është konfirmuar çarku i shkurtë elektrik në kablon vazhduese gjatë kohës reanimacionit të një pacienti që ka shkaktuar zjarrin. E dyta është nga Fakulteti Teknologjik, prej ku nuk ka detaje se çfarë bëhet fjalë, dhe e treta është bërë nga një elektroinxhinier rreth instalimeve në spital.